Të Komitetit Teknik të Ekspertëve të ka ngritur vazhdimisht me shumë vëmendje dinamikën e zhvillimit të situatës epidemiologjike të infeksionit SARS-CoV-2 të sëmundjes COVID-19 në Shqipëri, në rajon, në Europë edhe kudo në botë. Qëllimi i kësaj është gjithmonë që të propozojmë në kohën e duhur ato masa që janë të përshtatshme për frenimin e kësaj epidemie. Situata në Shqipëri nga data 6 deri 19 janar është paraqitur me një rritje të incidencës dyjavore, gjë që në dhjetor nuk e kishim. Dhe praktikisht incidenca dyjavore ka shkuar në 291 raste për 100.000 banor, në një kohë që 2 javë më përpara ka qenë vetëm 227 raste për 100.000 banor. Ajo që kemi parë më me vëmendje këto 2 javë ka qenë që kjo rritje incidence është shoqëruar me një rritje të incidencës sidomos në moshat 15-24 vjeç dhe në moshat 25-34 vjeç. Pra, pavarësisht se nuk kemi një rritje të ndjeshme të shtimit të raste në spital ose një numër të ndjeshëm të numrit të vdekjeve, ashtu sikurse mund të kenë në disa vende të tjera, këto tregues flasin për një shtim të vëmendjes në monitorimin e situatës dhe në diskutimin për marrjen e masave të cilat do të na çojnë që të parandalojmë precipitimin e kësaj situate më vonë. Prandaj, në mbledhjet që ne kemi zhvilluar, kemi vendosur që krahas masave që thamë për të vazhduar orën policore, për të vazhduar ndërprerjen e fluturimeve direkte me Britaninë e Madhe, menduam që edhe mësimi në universitet për një periudhë të vazhdoj online. Po ashtu, edhe ndjenja nëpër konvikte e shton shumë rrezikun e infeksionit. E shton rrezikun e infeksionit dhe mundet që konviktet të shndrohen edhe në vatra të shpërndarjes së sëmundjes. Nga ana tjetër, dihet që Tirana ka numrin më të lartë të rasteve të incidencës, të rasteve që janë të infektuara dhe shumica e universiteteve janë të përqendruara në Tiranë. Ardhja e studentëve dhe qëndrimi i tyre nëpër konvikte dhe pastaj shkuarja nëpër shtëpitë e tyre në qytete të ndryshme bën që të shpërndahet infeksioni dhe në ato qytete ku ne tashmë e kemi të kontrolluar. Ky nuk ishte një vendim i lehtë për të marrë, aq më tepër që një pjesë e anëtarëve të komitetit janë edhe vetë pedagog. Por mbas diskutimeve të shumta në mënyrë unanime vendosëm që ta vazhdojmë edhe pak të, sepse është në të mirë të shëndetit të vetë studentëve, në dobi të shëndetit të afërmëve të tyre dhe patjetër edhe në dobi të shëndetit publik. Është një vendim që nuk është një vendim i marrë vetëm në Shqipëri, është një vendim i cili i ngjashëm me të që është marrë edhe në shumë vende të botës. Është marrë një vendim i tillë, është marrë në Britaninë e Madhe, është marrë në Itali, është marrë në Gjermani, është marrë në Austri, është marrë në Zvicër, është marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është marrë në Kanada edhe në një sër vende të tjera.